Nëse dëshironi të jetoni një jetë luksoze, keni dy mundësi. Mund të punoni vërtet shumë dhe të fitoni shumë para, ose mund të thyeni disa rregulla në vendet e duhura dhe të dërgoheni në një burg luksoz. Këto burgje janë më shumë si resorte pushimesh sesa vend për ndëshkim, dhe shumë njerëz do donin të hynin në këto vende, në vend që të dalin prej tyre. Nga një hotel me 5 yje i cili u shndërrua në një burg, tek ishujt-burg, ku të burgosurit enden të lirë. Përpara se të filloj me këtë video, bëjni subscribe këtij kanali dhe klikoni ikonën e ziles që të njoftoheni për çdo video të re që ne postojmë. Burgu Bastoj, Norvegji. Burgu Bastoj është një ishull-burg që ndodhet në rajonin e fjordit Oseo të Norvegjisë. Burgu strehon pak më shumë se 100 të burgosur, por ishulli është më shumë si një klub fshati sesa një burg. Të burgosurit shijojnë lukse si fushat e nisi, shëtitje me kal, peshkim dhe gjithashtu banja dielli. Në vend të qelive të errta dhe të zymta, ata kanë kabina të ndërtuara me shumë shije, dhe ju mund edhe të pasuroheni ndërsa jeni të dënuar këtu. Ndoshta nuk do të bëheni milioner nga ky burg, por mund të fitoni para duke punuar në fermat e tyre të mëdha. Të burgosurit lëvizin të lirë dhe siguria është minimale, por kjo nuk do të thotë se nuk duhet të bësh krime të mëdha për të shkuar këtu. Në fakt, disa nga njerëzit më famkeq të Norvegjisë ndodhen në ishullin Bastoj. Ju duhet të kërkoni vërtet shumë për të gjetur roje. Kjo për shkak se ata janë të pakt dhe shumë të shpërndar. Kështu që ndonjëherë të burgosurit harrojnë se janë në burg. Tani ju mund të mendoni me siguri se këto burgje i bëjnë njerëzit të duan më shumë të shkelin ligjin, por në fakt nuk është kështu. Kjo ka ndikuar në uljen e përsëritjes së krimeve. Kur kriminalët ndodhen në burgje si ishulli Bastoj, shpesh mësojnë aftësi të reja dhe së fundmi, Norvegjisi është dashur të mbyllë burgje, sepse krimi atje është ulur shumë. Shkalla e përsëritjes së veprave penale për të burgosurit në ishullin Bastoj është vetëm 16%. Kjo është shumë më pak se 43% në SBA dhe 70% në pjesën tjetër të Evropës. Në vitin 2014, burgu mori një çmim për promovimin e vlerave njerëzore dhe tolerancës. Burgu JVA Fulsbutel, Gjermani. Duke parë këtë vend të jep më shumë për shtypje në një kështjele ose të një shkolle të vjetër angleze, si në filmin e Harry Potter. Por në fakt, ky është një burg shumë luksoz. Brenda ti të burgosurit mund të lajnë rrobat e tyre. Ata kanë dhoma private me krevate, tavolina, dushe dhe gjithashtu kanë lavatriçe dhe tharse të reja të nivelit të lartë. Madje të burgosurit kanë një dhomë ndenje ku mund të kalojnë kohën. Ky burg duket të ketë kushte më të mira se sa shumica e konvikteve. Dyert e qelive janë modeluar sipas dyerve të kështjellës dhe janë të bëra prej druri. Ndryshe nga shumë burgje, brenda JVA ka shumë dritë natyrale për rreth. Burgu Aranjuez, Spanjë. E keni menduar ndonjëherë se çfarë ndodh nëse dikush lind ndërsa ndodhet prapa hekurave? Në shumicën e vendeve si në SBA, foshnja u jepet antarëve të familjes ose nëse asnjë nuk është në dispozicion, vendoset në kujdestari. Por në Spanjë nuk është kështu. Në këtë rast hyn në lojë burgu Aranjuez. Ky njihet si vetmi burg që është i përshtatshëm për familje, dhe këtu foshnja mund të qëndrojë me nënën e tij në burg deri në moshën 3 vjeçare. Kjo është arsyeja pse fëmia mund të ketë një jetë normale dhe të kaloj kohë me nënën e tij, por gjithashtu të mos e kaloj të gjithë kohën pas hekurave, pasi kjo do të ishte gjithashtu e pazakontë. Spanja e bëri këtë sepse e kuptuan se është më mirë të mbash familjet së bashku. Kur i ndani me anë të sistemit të burgjeve, kjo mund të çojë që njerëzit të kryejnë një tjetër vepër penale pasi të kenë dalë jashtë. Fëmia gjithashtu ka shumë fëmijë të tjerë të burgosurave të tjera, me të cilët mund të luajë ndërsa ndodhet në burg. Edhe pse janë duke vuajtur një dënim, të burgosurat që janë bashkë me fëmijët e tyre sillen më mirë dhe nuk tregojnë shenja depresioni. Ritz-Carlton, Arabia Saudite. Ju mund të keni dëgjuar për hotelet Ritz-Carlton dhe do të ishte qesharake të thuash se një hotel Ritz-Carlton shërben si një burg. Por në vitin 2017, hoteli me 5 yje i Ritz-Carlton në Arabinë Saudite u shndërrua në një burg. Princi kurorës Mohammed bin Salman po bënte një goditje ndaj korrupsionit. Gjatë kësaj, më shumë se 200 antarë të elitës së Arabisë Saudite u arrestuan dhe u burgosën. Në mesin e tyre përfshiheshin edhe 11 princër saudit. Disa thonë se Mohammed bin Salman e bëri këtë për të rrëmbyer më shumë pushtet, ndërsa të tjerë thonë se ai me të vërtetë po godiste korrupsionin. Sidoqoftë, këta të arrestuar nuk mund të shkonin në një burg normal. Prandaj, ata thjesht e shndërruan hotelin Ritz-Carlton në një burg. Dhomat gjigande luksoze u rrethuan nga policia saudite. Të gjithëve ju tha që të mos filmonin apo të bënin ndonjë foto, por megjithatë disa foto u bën dhe ato u shpërndan.
që atëherë askush nuk është lejuar në hotelin Ritz-Carlton pa lejen e qeverisë. Gjatë operacionit 1900 llogari bankare saudite u ngrinë dhe brenda llogarive kishte mbi 800 miliard dollar. Gjë e çuditshme është se hoteli mund të mbajë shumë më tepër se 200 njerëz. Kjo do të thotë se pjesa tjetër e tij është krejtësisht bosh. Përpara se të shndërrohej në një burg në këtë hotel ka qëndruar dhe ish presidenti i SBA, Donald Trump. Edhe nëse u mbasin të gjitha aparatet e tyre, të paktën ata do të qëndrojnë në Ritz-Carlton Falas. Burgu Shemp Dojon, Zvicër. Burgu Saudit që sapo pam ishte një hotel luksoz, ndërsa ky vend dënimi është një burg i vërtet, vetëm se duket si një hotel luksoz. Burgu dikur kishte kushte shumë të këqija, por disa vite më parë, burgu mori një rinovim prej 14 milion dollarësh. Kjo për shkak se kishte probleme të mëdha me trazirat dhe mbipopullimin. Madje kishte sëmundje që përhapeshin nga i burgosurit e ki burgosuri, dhe ato morën një vlerësim të keq nga Komiteti kundër torturës i Këshillit të Evropës. Por pas ndryshimit që ky burg ka pësuar, ai tani duket si një hotel luksoz. Dhomat janë të gjitha të dizenjuara me gur të lëmuar. Kanë gjithashtu dritare dhe perde të mëdha si dhe dushe private. Salla e cila ishte gjithmonë kaotike, duket më shumë si një kafene në një universitet. Dizajnerët thanë se donin të krijonin një ndjenjë universitare, në mënyrë që të burgosurit të mund të punojnë së bashku drejt rehabilitimit. Qendra e drejtësisë Leoben, Austri. Ky burg duket më shumë si një zyrë moderne. Burgu është i kompletuar me shumë lukse, si për shembull një palestër dhe shumë hapësirë në natyrë. Ju as nuk keni nevojë të vishni një uniform burgu, mund të mbani rrobat tuaja. Kjo është në mënyrë që kur të burgosurit të lirohen, ata të përshtaten më lehtë me jetën normale. Të burgosurit kanë qelit dhe banjet e tyre private, dhe gjithashtu kanë kuzhina të përbashkëta ku mund të gatuajnë vetë ushqimin e tyre. Burgu është dizenjuar për t'i bërë të burgosurit të ndihen të respektuar dhe të qetë. Qelit më të bukura kanë edhe balkone të rrethuara me hekura. Madje ka edhe një moto në anën e burgut që thotë: "Të gjithë njerëzit lindin të lirë dhe të barabartë në dinjitet dhe të drejta." Dhe një moto tjetër që thotë se "Të gjithë personat e privuar nga liria duhet të trajtohen me humanizëm dhe respekt për dinjitetin e natyrshëm njerëzor."